Miqë të sportit shqiptarë, më vjen përshëndetje. Ju përshëndes nga Olteni, nga kantoni Solothurni këtu në Zvicër, ku këtë fundjavë ju sjellim kupën e Greshnicës, apo Zica kupën të organizuar nga shoqata e humanitare Greshnica këtu në Zvicër, ku morën pjesë 10 ekipe, ndërsa fitues doli ekipi i shoqatës humanitare Greshnica pas fitores në finale kundër shoqatës humanitare Servica me rezultat 4-3. Në vazhdim do të përcjellni atmosferën, do të përcjellni pamje, intervista dhe pjesë interesante të golave nga turneu në fjalë. Na ndiqni. Turnir humanitar, nuk shkojmë këtu as trajtemi, as bujmë nëse një ma bu. Shta e kipa që shkojmë nuk janë. Na e kipa që shkojmë nuk janë. Vëtë më labi një. E vëtë në një kopi. Ne më duhe papi të në një. O, në më duhe. E me likeni, ta? Po e shkrem babit, mos i digjen duhet? Le të pregaditet fusha numër 1, shoqata Greshnica, shoqata humanitare Tuin. Le të pregaditet fusha numër 1. Un pik së pari, përshëndes edhe falënderoj organizimin e shoqatës që ka marrë kohë e ka organizuar shumë bukur. E falënderoj Besart Ibrahimin që ka marrë kohë e ka erdhë prej Kërçovave në Zvicër. Shumë bukur, imi taku me kretë fshatarët e Kërçovës. Ju falënderoj shumë.
Po me këta organizime që i bojnë për shembull kjo shoqata që ka marrë e fshatit Greshnic, është shumë organizimi i mirë për të mjoftu pak me njëni tjetrin, se e shafëm për shembul kam djalin tem që nuk i njifte do veteran këto, si për shembul Rushdin dhe këta qerit që imi këto katunar, edhe të mjoftuemi pak ma të epër, edhe unë veçan vetë personalisht ka shumë të ri që nuk i njef, edhe më vjen rasti që në kitë turnir që ti mjaftoj edhe di se kush janë, qysh janë. Është shumë punë e mirë, shumë punë e shkëlqyshme dhe menoj që në këtë drejtim që të vazhdojmë. E falemendrojmë edhe një shoqatën për këtë punë mirë që ka bua. Unë së pari përshëndes shoqatën humanitare e Greshnica, në veçandi kryetarin e kësaj shoqate Gjevairin, për kitë turbim, për kitë kretë të mirë që ka bua për organizimin, për ne e fshatarët, që imi taku me kretë dhe shpresoj që shoqata sot në gazmojt marë edhe vendin e parë dhe falënderit shumë. Pari falimderoj shoqatën për thirrjen që na kanë bërë bashkë special. Mendoj të kalojmë një ditë mirë, ta fitojmë këtë turnir. Ne mendoj që ta kënaqim shoqatën, ne e kretë, që ashtu fshatin tonë kretë Greshnicën. Faleminderit për ftesën, na gjeksin sukseset ma të qeshë.
Faleminderit shoqatës humanitare Greshnicës për ftesën që më ka bërë. Ndjehem i lumtur dhe i privilegjuar që jam pjesë e këtij turneu ku i kam taku këtu mërgimtarët, katunarët, edhe që folim për turnire që të kënaqin më përpara, edhe bisedojmë që turnirin që e kemi marrë në kohën ku kemi luajtur për fshatin Greshnicë, na ka gëzuar shumë, edhe faleminderit shoqatës për këtë manifestim të bukur që e ka bërë. Kjo është një kënaqësi e të gjithë neve, edhe shpresoj që këtu të vazhdoj kjo manifestim edhe në të ardhmen, që të ketë sa më shumë tubime të këtilla. Olden. Njerë faleminderit shumë organizatës që e ka organizu këtë turnir, është shumë mirë organizume. Ne faleminderit shumë për respektin besart që na bën neer, që merë pjesë këtë turnir, na bua qefi të gjithë Greshnicës besoj. Jemi shumë të kënaqur, faktikisht marrim çdo herë në Zvicër të turnirit. Jemi një fshat që kemi çdo herë ekipa. Momentalisht këtë turnir jemi do të përzim, po prafërsisht me tonat jemi të kënaqur. Shkon mirë turniri deri tash, jemi kualifikuar në pjesën e dytë. Sa i përket turnirit, nuk janë shumë ekipa, po mirë është, në rregull, vazhdojmë kështu. Me cilin ekip me rikëtje? Marëm ekip, faktikisht me Mustafa Gardebau, sponsorin tonë, Avni Mustafa, e përshëndesim shumë, falenderit për gjithë shka që ka jep kontribut për na dhe për vetë vetën. Oh!
Jenë pregatit e shoqata humanitare Greshnica, shoqata humanitare Greshnica. Atëherë falenderoj pikëspari zotin Kasami, i cili ka ardhur emisioni shqiptar në Mërgim, i cili na ka bërë programin ose turnirin të bekashëm. Është kënaqësi e madhe të përshëndes gazetarin e sportit Kasamin, i cili ka ardhur e ka bërë kaq madhështore sot, duke falënderuar Greshnicën që merr ka bërë një turnir shumë të mirë dhe organizuar. Të gjithë kërçovarët i ka bashkuar sot në sport dhe unë mendoj që çdo kërçovar është i kënaqur, takoj njëri tjetrit, të shpërndajmë hallet tona, bisedojmë njëri tjetrit. Me një fjalë, sporti bashkon gjithë. Bashkimi bën fuqi dhe kërçovarët din të organizojnë. Sidomos Greshnica si sot kanë bërë një gjë të mrekullueshme. Kënaqësi e madhe, ju uroj një mazditë të mirë, një weekend të mirë. Faleminderit shumë edhe një herë televizionit Sporti Diasporës për mërgimtarët dhe ju uroj Greshnicës sot një turnir të bukur dhe miropafshim në emisione të tjera. Faleminderit shumë. Shiri, a jeni gati? Një aplauz për dyja ekipa. Mundeni kadale të hynë në teren. Të avë nga aktife? Jo, së lesh në moqë. Kujtes, loja fillon tash. Thank you.
Baron Tosh.
prishëm, ja pra rritëm, ka nga dalë në fund të turneut, në Cica Cup, ku shpallet. Fillimisht ju falenderoj në emrin tim dhe në emrin të shoqatës humanitare Greshnica, juve si gazetar. Gjithashtu falenderoj emisionet e juaja, stafin e juaj, sportin e mërginit shqiptar. Si ma parashtrove pyetjen, organizimi ka qenë me të vërtetë në nivel. Organizim është, domethënë, kret i organizuar në mënyrë shumë të organizuar, kështu që sa e barashtrove pyetjen për ekipat, ekipa keni pas 20 ekipa. A zhvillu turniri fair, s'ka pas asnjë farë incidente apo diçka tjetër. Është një turniri dytë i joni Shoqatës Humanitare Greshnica, organizuar këtu në Zvicër. Edhe siç e tham, sa i takon vendit parë, dytë dhe tretë, ne kemi bërë një shumë simbolike, duke më parasysh se shoqata jonë është humanitare dhe ky turnir është me karakter human. Kështu që vendi i parë u nda me 300 franga, vendi i dytë me 200 dhe vendi i tretë me 100 franga. Kështu është një shumë simbolike. Desha ta shfrytëzoj rastin t'i falenderoj edhe krejt që kanë ardhur këtu, prezident pjesëmarrës dhe jashtë ekipave, dashamirët, ishte kënaqësi e veçantë. Falenderojmë Zotin që koha me të vërtet shumë e mirë, kështu që kena pas ishte kënaqësi e mirë për krejt këtu, edhe për ne si kryesi, edhe për pjesëmarrësit. Ka cilat pjesë Zvicrës merrni pjesë? Ishin kryesisht shoqata kërçofarëve ose komuniteti shqiptar? Kanë marrë pjesë, jo, veç për Zvicrë, kemi pas, dhe më thonë, për jashtë Zvicrës, për Gjermanie, kemi pas shoqata që kanë pas interes edhe për Zvicrë, kështu që nuk, jo veç Zvicrë, për edhe më gjërë. Ka qenë, kajtë janë kanë dalë të kënaqë, kështu që edhe ne jemi të kënaqë. Portieri maj mirë i Cica Cup është shoqata Cervicë Demir Spahiu. Murime! Lojtari më i mirë, Xhica Kup, për si vjet Besart Ibrahimi. Urime Besart. Vendin e dytë me plot merit, shoqata Cervica. Urime i more gjithë. Urime. Ate, vazhete, jashtë. Thank you.
Me plot merit, shpallim Xhica Cup. Shoqata Greshnica. Besart, pasaj të bëj një foto me. Opa! Albini. Hajde Mesi. Pa çaf. Ja çfarë më bëj? On, pa. Kështu më hiç. Na më bëj sa pak. Ama çirka. Hajde! Hajde! Dzidze kanë orë të dhjo. Fillimisht të falemnderoj dhe Besartin, ne konkretisht unë s'kom qenë DNI, a i ka dashë që t'vinë veç i një mënyrë simbolike, i në befasojnë, edhe tha kam dëshirë që dhe gjersa ime të jetë në shoqatën e juaj, ta dërtë kështu që ishte kënaqësi, si që e përmende, Besart Ibrahimi është një ndër lojtarët më të mirë në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Ishte kënaqësi dhe ndjem një farë mënyre edhe borxh Besartit që na ka nderu, që dini kretë, ishtë në kënaqë kur e banë qatë figurë të veçantë Besart Ibrahimi. Sa e bënë të përdetrizuar që e të të fejtë të shkëtë? Sinqerisht tëmë, përsa i takojnë titullit, Greshnica e ka pasë si tradit me thënë kështu, pak e shkuptime. Gjithmonë, ku ka mërë pjesë në përturnire, ka triumfu, kështu që ne kemi këtë turnir e kemi organizu në mënyrë, si thash, humanitet, në karakter humanist, që nuk lushëm rol që a ka marrë Greshnica apo dikush tjetër kryesore që u bë turniri, kalorizacion është më e mira. Pitë fort, apet ishte kjo, a? Kretë, ku janë njësë turnirin, e kanë atë pikë synimin apo qëllimin që me dalë finale. Kështu që të dy ekipat kanë qenë merituse, kanë meritu, me thonë, të lënë finale, edhe të ullë triumfus apo kampioni këti turniri Shoqata Humanitare Greshnica. Gjithashtu të falenderoj shumë edhe Shoqatën Humanitare të fshatit Greshnica, përgëzoj për vendin e tretë, kanë luajt ferë, kështu që ishte vetë vërtet një kënaqësi edhe për ata, edhe për ne. Dhe kretë për fund të turniri do të bëhet tradicional, apo? Po ne si Shoqata Humanitare, çdo vjet i kemi aktivitetet, domethënë vjetore, kështu që besoj që do të dalet deri në frymën e fundit që të vazhdojmë me aktivitetin e sportit, po ashtu edhe në aktivitetin human. A be që këta bongat në rrejnë këto? Njeri ju falemderoj juve që datë kohë,
erdhët e na ishte respekt nderë për ne si gazetar, si televizion i sportit shqiptar. Falemderoj ditën kohë dhe kret ata pjesëmarrës pa dallim që kanë marrë pjesë. Faleminderit. E miru pafshin takimin tash. Bisa sporti shqiptar në Mergim, kemi ardhur në fund të këtij emisioni kushtuar turneut të organizuar nga shoqata humanitare Greshnica Xhixha Cup, të mbajtur në Olten, ku fitues i këtij edicioni doli shoqata humanitare Greshnica, ku në finale me rezultat 4-3 arriti të fitoj kundër ekipit apo kundër shoqatës humanitare të fshatit Cervic. Faleminderit që na ndiqni, miru takofshim dhe mirëmbeçi.